Me rastin e dy vjetorit të vdekjes së Raim Samiu, të njohur si ish komandant Zogu i ushtrisë shkrimtare kombëtare, në varrizat e dëshmorëve në Tetov, u bën omazhe në nderim të jetës dhe veprës së tij. Bashkëluftëtar, bashkëfshatar dhe familjar të komandant Zogut, vendosën kurora me lule të fresta pranë varrit ku preti qet komandant Zogu. Lufta e Kosovës ishte një kushtrim për ndërgjegjen e Zogut që të rreshtohet për krah oficerëve shqiptarë si Agim Ramadani, Sali Çeku, në radhët e luftëtarëve që luftonin për liri dhe të drejta. Si çdo herë me 5 maj është dita e dëshmorëve të kombit në gjithë hapësirat shqiptare. Edhe ne me 5 maj përkujtuam dëshmorët, bëm homazhe para varrezave të tyre dhe me një akademi në Pallatin e Kulturës i përkujtuam të gjithë. Sot me rastin e dy vjetorit ndarjes komandantit, ndarjes nga jeta e të komandantit Raim Samiu, ne shokët dhe bashkëluftarët e ti bëm homazhe para varit të ndjerit komandant dhe me këtë e krim besojmë se krim diçka në një obligim, se obligimin ndaj komandantit nuk krijet asnjëherë, ndaj veprës dëshmorëve asnjëherë nuk ka, se kemi bën obligime, ose obligimet janë të përhershme ndaj tyre, dhe kujtimet ndaj tyre duhet të jenë të përjetshme. Por Raim Samiu, ish komandant Zogu, ishte edhe komandant i artilerisë në brigadën 138 Agim Ramadani. Ai u shjua për guximin e përkushtim luftarak, por edhe për gatishmëri e sakrificë për realizimin e detyrave ushtarake në shërbim të lirisë. Pra në dy vjetorin e vdekjes së Raim Samiut, komandant Zogut, familjarët e tij ndjehen krenar. Mas dy vite prapë ndim dhimbjen sikur me qenë sot. Megjithëse kemi dhimbje të madhe, por jemi krenar. Se përkujtojnë gjithë shokët, bashkëluftarët, fshatarët, të gjithë. Ashtu, jemi krenarë, farë bashkëshorët e kemi pasë, farë babaj. Amo, një kosisht dhimbjet madhe kemi. I falenderoj gjithë që kanë marë pjesë, se mas dy vjetë me të kujtu, dikush është mirë. Të theksojmë se ditë më parë, shoqata e veteranëve të luftës të ushtrisë shkrimtare kombëtare në mënyrë madhështore respektoi të rënët për atë dhe, pikërisht në 5 maj në ditën e dëshmorëve të lirisë.